Herolind Nishevci është karateisti më I suksesshëm kosovar. Që nga pranimi sportit të karates në garat europiane dhe ato botërore, Herolindi arriti që të sjellë shtetit më të ri në Europë Kosovës medaljen e bronzë në kampionatin botëror vitin që lan pas. Çka e ka shtyt të merret me këtë sport luftarak dhe çka synon të arri në të ardhmen na flet vet Herolindi. Unë kom fillu me karate që është moshën 3 veçare. Shkaku pse unë kom fillu me karate ka qenë trenerja ime, sa ajo ka qenë në imjen time, unë gjithmonë e kom përcjellë ato të shku në ushtrime. Edhe pas taj kom pa ushtrime që shpo ushtrën kjo dhe mo prej asoj kuve, dhe me thonë nuk jo kom da sportit kur. Vazhdoj të bëj, e bëj me knajtësi. Kisha me falendëru Shqipën që ka qenë një person që mund ka shtu më marrë me këtë sport, sepse është sport që unë e du matë shumë të. Synimi jam është më bu kampion bote, dhe me thonë që të medalën e tretë me bu venit parë, edhe mu kualifiku për lojrat olimpike që janë në 2020, edhe pse ju të marrë medalë edhe në Tokio. Herolindi tani numëron tituje medalje të shumta. Por si e kujton vet ai ndeshjen e tij të parë dhe cilën e konsideron si suksesin jetësor? Gora e pare jam ja ka qenë që është moshën 5 vjeçare, ka qenë kampionati Kosovës, ju më rej me 2 vjetë ma të mëdhaj, do me thonë me 7 vjeç, e kom marrë venin e parë, nuk kom kujtohet kundër kujna ju më rej, se ju më kom 4-5 veta që I kom më rej, po ka qenë gara e parë si 5 vjeçare, ju më rej me 2 vjetë ma të mëdhaj dhe kom marrë venin e parë, aja ka qenë një medalje shtysë që në alava është dhe më rej. Në qëfar moshë e ki ma shtitë në zi? Në moshën 14 vjeçare. Pas medaljes parë si 5 vjeçare, do me thonë në gjithmonë kom vazhdu me karate dhe nuk jem dalë. Momenti më I mirë I jetës ka ardhur në vitin 2016 pas antarësimit të Federatës të Kosovës në Federatën Botërore, ku dhe ka u mbajt kampionati botëror. Unë kom arrit një asil medaljen e bronzë të Kosovës, ka qenë medalja e parë që I ka ardhur Kosovës, do me thonë ka kampionati botëror. Unë jem shumë krenar që ja kom sjell atë medalje, ky ka qenë ndër rezultatet më të mira të mija. Herolindi vjen nga një shtet I vogël si Kosova, por që arriti të marrë tituj më të mëdhenj europian e botëror. Si e vlerësojnë këtë fakt konkurentët e vendeve të tjera pjesëmarrëse? Si që e dim, ne jemi shtet I ri edhe shumë shtete, do me thonë botërore, nuk e dim asë që egzistojnë ana. Edhe prej aty në shtetë, unë kom arriti disa më poshtë edhe që ata ju në interesu mas nej ku është Kosova. Po tash, do me thonë në këtë vetë, tash mas një punë shumë të madhe, mas sa viteve, ne logaritmi si shtetë shumë I fort në karate, kemi marrë edhe medaljen e dytë, do me thonë, në të argjend në kampionatin për regionin 2016, që është një rezultat shumë I madhë për reprezentacionin e Kosovës. Tash ne njemi si garus shumë të fort, edhe kur ne dalim e garus tjerë, kanë shumë respekt për ne dhe. E si e kujton, trajnerja ati, Herolindin Shqipe Zogjani. Herolindin e kujtoj shumë mirë, sepse në gjysh në moshën 2 vjeqare ka fillu me armë në klubin tonë, dhe më thonë, veç e ma herët edhe të rëgoj Herolindin që ne banojmë në lagjën e njajtë, edhe unë kur kom fillu, dhe më thonë, me hapjen e klubit, Herolindin gjithmonë e kom pas duke më prit të dira hymjes, edhe deshta apo zdeshta unë me marë Herolindin, dhe më thonë, ka arë pa tjetër në stërvitje. Normal që në atë vitin e parë, si fmi shumë I vogël, ma te për ka bo atraksione, do më thonë edhe për miknaqe dhe garus të tjerë në klub. Mirë po, shumë shpejt ka fillu mu inkuadru, qysh në moshën 5 vjeqare ka fillu garat e para, edhe pse në karate për para garat kanë qitë lejushme vetëm për moshën 7 vjeqare, do më thonë Herolindin pak kur fare ezitim e kemi fut në kampionate dhe në turnete tjera, me ata 7 vjeqare dhe gjithmonë, do më thonë, nuk ka ditë humbje.